Me katër veta ko me dalë xhinoze. E me bo me hik nona në pleqni me të shku me ta. Shka thun? Ata shet zonin e zi. Se po thotë që, Edhe i kuritum, a? po thotë që mund me bava ki që kja. Nona jona. Po. Baca Bib, ajo jesh të kalu me këta. Këta i kishin ndru numrat më ty. Po. Nona ishte dalë me ta që 2-3 herë ishte dalë me. Ta një adapter shka bleba. Shka? Adapter. Që? Karikus. A thash, Po, tha se që kjari më ka prish, pse tha? Se po më hargju, po më marrë shumë shpeza herë të full me ta. Ha, unë ja kam ush Ta të më internetin. thonë, që s'po thotë kë, ko ka njoftu, ko në konë thmi. Po tani shikon këtu një herë, këto e kanë martu që ne, këto E. po bën të dhe mos qenë pa ko. E. Që kanë marrë në qoftë. Ti ja pa fshore, non, mos ja e pshty, e mos ja ap shone, sa anë unë të sta prishi ty, ti je i madhe, ti vetësh. Ama ko me na hik nona, e ko me na marrë qëta për burr, e kanë me kesh hallki me Po ne. më të.